Jemi sërish live në Fan Club. Jemi në këtë pjesë të dytë me të ftuar të tjerë. Faleminderit për të diskutuar disa situata delikate dhe të nxehta ku ndoshta miq edhe të afërm të të ftuarve janë përfshirë. Për t'i prezantuar ata, kemi sot në Fan Club Jonida Muka, ju në shoqja Ledionës. Mirëseerdhi. Shëndetje, një shoqje, faleminderit. Niko Komani, stilist dhe mik i ngushtë i Roza Lakit. Mirëseerdhi. Kesi Ujkash është vajza e gazit. Përshëndetje. Kesi, mirëseerdhi. Tani për ta nisur pak me Jonidën, duke qenë që edhe në prime-in e mbrëmshëm kemi patur situatën delikate të Ledionës edhe të komentit të ish bashkëshortit të saj. Nuk e di, më thuaj, në fakt, si e ke parë ti këtë? Në fakt ai koment edhe mund të pritej. Kështu që se mund të pritej. Po mund të pritej, sepse duke qenë se Big Brother është show më i madh televiziv i ndjekur, edhe duke qenë se aty të gjithë tregojnë historitë e tyre personale, patjetër që edhe një reagim i tillë mund të pritej. Pastaj është e vërtetë apo jo, besoj se gjithçka e qartësoi Lediona mbrëm, por edhe nëse ka diçka të paqartë, ne për këtë jemi këtu sot, për të dhënë fakte dhe deklarate të reja. Duket se ka superuar goxha mirë situatën e mbrëmshme, absolutisht që ka pasur merakun e vajzës, sepse ajo ndiqte live. Unë e di që ti mbrëm ke qenë me prindrit e Ledionës, prindri me vajzën. Nuk e di se si e kanë përjetuar ata situatën. Ata ishin në merakun më të madh se si do reagonte Lediona aty, sepse kur nuk e kanë parë Ledionën 24/7 gjatë gjithë kohës në angazhimet e Ledionës e jetën e përditshme. Ky format shërben edhe për këtë lloj gjëje, për ta ndjekur Ledionën dhe ata dy prindër. Ata kanë një moshë goxha të thyer, rreth 80-tave, dhe meraku i vetëm i tyre ishte se Lediona mund të mërzitej apo jo. Pastaj patjetër edhe fakti që vajza e mitur mund të dëgjonte diçka të pajishme në këtë rast nga vetë babai. Po vajza e Ledionës, si e ka pritur? Ajo në fakt, është në dieni apo jo ka ndjekur mamën? Në fakt ka qenë vajza e Ledionës e para, ajo që mua më ka nisur foton e komentit të babait. E komentit të babait? Po. Ta ka nisur e para, dhe çfarë ka nisur e para? Ka patur një komunikim me babain dhe normalisht gjithashtu edhe me familjarët e të atit, me gjyshërit, me xhaxhain. Pastaj Lediona e tregoi edhe vetëm mbrëm që raporti i saj me familjarët e ishbashortit ka qenë për shumë perfekt. Edhe vazhdon të jetë mirë. Po. Jonida, në fakt, ti ke sjell me vete një vendim gjykate, apo jo? Un kam një vendim, gjykate për të mos gabuar, i cili tregon se ish bashkëshorti i Ledianës ka dhënuar ndjes Ledionës, ka dhënuar vjerrin aktual? Po, vjerrin aktual. Ky vendim gjykate mban datën 5/4 i vitit 2022. Ndërkohë kemi dhe vendimin pas në me akuz raje dhe fyerje botërisht e parashikuar në kodin 9 i parashikuar nga neni 90 i kodit të procedurës penale, për cilën është marrë edhe një vendim në pikën 2 po ta shohim. Po. Vendimin deklarata e pafashëm të akuzuarit Jonida për kundravajtje penale e fyerje e dëmtim të vendimit të akuzës. Po ashtu edhe e para deklaron pika e parë, deklarim fajtor të akuzuarit Jorgen Xoxhi për kryerjen e kundravajtjes penale, dëmtimet e tjera me dashje. Në rregull, Jonida, vetëm diçka. Pra flasim për këtë vendim gjykate. Situata është parë edhe mbrëm. Ajo çka dua ta di është që a ka patur episode dhune edhe atëherë për Ledionën në këtë rast, sepse flitet për një person i cili ka shfaqur shenja dhune kundrejt një individi tjetër. Këtë gjë unë në fakt nuk dua të ta mbaj për si për vetë si përgjegjësi, duke qenë se Lediona ka treguar atë dhe ne të gjithë do të besojmë atë çfarë Lediona thotë. Por unë kam sjell edhe disa mesazhe, në fakt ja kam vënë redaksisë tuaj në dispozicion pak më parë, që vin nga familjarë të bashkëjetuesës pra, së Ledionës, ish bashkëshortit të Ledionës, janë vajzat e bashkëjetueses. Nuk e di nëse regjia mund na i vendosë. A mund ta drejtojmë vetëm pak telefonin ndoshta nga kamerat, po, nëse kamera mund. Po, patjetër, është mund ta shohë, po. Vajza e zonjës Marinela, që është bashkëjetuese apo gruaja, nuk e dim nëse ata kanë celebruar marrëdhënien e tyre në këtë moment që ne flasim, por unë më preferoj ta përfaqësoj si bashkëtuese. Nëse mund të vazhdojmë tepër. Unë kam shkruar në profilin tim personal të Instagramit. Dhe çfarë, cili është, le të themi, cili është thelbi i të gjithë mesazhit, për ta përmbledhur dhe për të qenë të qartë edhe për ata që na ndjekin. Përgënjeshtron të gjithë komentin e bashkëtuesit të nënës së saj dhe tregon që është kra Ledionës dhe e një Ledionën më së mirë. E kuptoj. Janë dy mesazhe që këtë e tregojnë. Po ashtu,
kam dhe një audio tjetër, që po prap, vajza e bashkëtueses, e ma ka nisur... Po si është marrëdhënia e tyre aktuale, tani që ne flasim? E cilës, raporti i vajzave me nënën e tyre, pa. Apo me zotin Jorgen? Nëse doni të dini diçka, unë do ju jap mundësinë vetëm të dëgjojmë pak të audio. Të lutem nëse më afro vetëm pak të mikrofonin në mënyrë që ta dëgjojmë si duhet. Prezente kur zoti Jorgen Zauzi ka dhunuar gjyshin tim brenda në komisariatin e policisë të Korçës, ku ka përdorur dhunë psikologjike ndaj meje dhe ndaj të afërmëve të mi, që ka përdorur sharje, fyerje, ofendime nga më të pista dhe nga më të ndryshmet, por ka përdorur dhe dorë mbi gjyshin time dhe mbi tezën time. Edhe një tjetër, të lutem. Më pas ka përdorur dhunë mbi gjyshin tim, të cilin i ka goditur syrin dhe e ka goditur në kokë dhe ka marrë 9 ditë raport. Kjo është e gjitha. Në fakt, unë do doja edhe një koment nga Ina në lidhje me këtë situatë. Uroj sigurisht që të gjithë jenë mirë, por që do doja të dëgjoj pak ty, Ina. Faktet e reja shumë tronditse, unë do thoja një opinion që kam që mbrëm nga prajmi, pastaj për ta elaboruar. Çfarë do që të kishte bërë Lediona? Çfarë do lloj gjëje? Le mos të spekulojmë që ka të drejtë apo jo. Fjalia e saj mbyllëse, për mua ishte shumë domethënëse dhe ishte ajo që më goditi kur i tha Ledionit që nga ky postim në Instagram që është edhe vajza, ne mund ta shikojmë se çfarë babai është. Pra pa spekuluar për vërtetësinë e asnjë gjëje, ishte një fjali që të paktën një prind që kujdeset për fëmijën ose të paktën dot që fëmia e tij të rritet shëndetshëm. Nuk akuzon për mashtrim publik nënën e saj. Ajo që më ka shqetësuar tjetër për Ledionën, sepse ka pasur rjeti për Ledionën undes më shumë se sa për vipat e tjerë që le të themi kishin më shumë ekspozim ose më gjatë ekspozim në media. Kam lexuar dhe deklarata nga gazetarë që kanë sulmuar Ledionën dhe për mua ato gazetarë ose ish-bashorti ose njerëz të tjerë që deklarojnë ose që sulmojnë njerëz brenda shtëpisë së Big Brotherit e bëjnë patjetër me ligësi dhe tendencë dhe me qëllime linçimin e personit, sepse personin ti nuk e ke përballë dhe ti nuk je i detyruar që të thuash asnjë koment për njerëzit që janë brenda në shtëpi, që do të thotë ose ti dëshpërimisht do të jesh pjesë e Big Brotherit ose ti po përdor imazhin e dikujt tjetër në për favorin tënd material që mund të jetë në klikime, në follower ose në fitime financiare. Unë personalisht qëndroj absolutisht dhe dënoj veprimet të tila, sidomos kur iniciohen me qëllim të ligë dhe negativ për disa persona që ty nuk mund të të kthejmë përgjigje.